Unë e kam vërejt që vjen një strateg nga jashtë, Ludo. Dhe ai shkon të gjithë me radhë të fortit dhe mundohet me jua heq pikat e forta, po, për ta ngrit veten pa u lodh shumë. Te Diti e di çfarë ka bërë? Ditit ja kam thënë edhe Lampit. Diti i thash, pse pasi erdhi Ludoja ti u nominove, u bëre i nominueshëm? Se Ludo të mësoi mos jesh demokrat me të gjithë, liber, do me thënë diplomat me të gjithë, që të jesh selektiv. Dhe Diti nisi të jetë selektiv, sa erdhi Ludoja. Nisi të jetë selektiv, ja ka nisë që tash doli keq, po, pse, se sa mësoi. Konkret. Shife Diti që i thash, unë i thash Ditit, ti t'jesh diplomat, ama konkret. Se diplomacia, t'jesh i mirë me gjithë, është një ndër pikat më të forta që mund ta ketë një njeri. Po, nëse ban konkretisht. Ama konkret t'jesh, jo në ajër filozof Jo, në si ajër që. s'duhet kurrgjë. Unë e mësoja bo Këto janë fjalë konkret, boshe. tash i Ludoja çfarë bëri? I tha bo selektiv. Ai u bë selektiv, ra në nominim. Ludoja çfarë bëri? U bë 2 javë të para diplomat si Diti, po konkret. Atë që ja thoja unë Ditit. Thash Ditit, pse Ludo ty të tha bo selektiv edhe Ludo mori rolin tënd?